Pas takimit me skuadrën, ku dhe është analizuar humbja me flamurtarin, aq e përfolur për tolerim të Drusakëve në fundin e saj, presidenti i TUT-s Edmond Asambeliu në një prononcim për mediat ka hedhur poshtë akuzat e drejtuesve të flamurtarit, të cilët menjëherë pas ndeshjes hodhën një dyshimi për manipulim të rezultatit nga skuadra e TUT-s. Sipas presidentit të djemve të detit, kjo humbje në çastet e fundit erdhi nga nxitimi i futbollistëve me synim për ta fituar këtë ndeshje. Ne do të bëjmë ne hetim më shumë sepse ne humbëm. Edhe kjo nuk është akuzë pa qëndë. Ata pse të akuzoni, ata kanë fituar ndeshjen, do të akuzoj unë. Unë në fakt për të ndeshjen jam vetë zgjënjur nga fundi ndeshjes. Bile kë gollë gori lojtarëve për fundi, pse që kjo. Edhe më shumë më mora me portierin për ato. Edhe ime sinqeritet tha që unë me gjëna kërkoj fitoren. Unë nga nxitimi edhe bëja ato gabime, por unë mendoj sa që kam luajtur mirë thonë. Presidenti Asambeliu jo vetëm është distancuar nga kjo tymnaj dhe ka hedhur poshtë akuzat e ngritura nga drejtuesit lojnjat si të pabaza, por ka kërkuar hetim të plot nga organet kompetente. Ndeshja mes flamurtarit dhe TUT-s mbyllur me fitoren e vlojnjatve do të jetë pjesë e hetimit jo vetëm nga Komisioni Etikës pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, por dhe Prokurorisë së Vlorës, e cila mësohet se do të anis punën me sekuestrimin e pamjeve filmike të ndeshjes.